Oj, zot. Forca Toni, mos u dobëso, mos mu ligsa. Për dy fjalë, për dy fakte që ti përplasin fytyrë, ti mos mu lig. Fakte, more, a, më shumë i të përplas. Klodin. E gu. Të merë dalë, e vërtet. Ej, qysh më dole të më shoh? Pasha zotin në gruja jam me divorce me njerë. Unë Kishu më që tu pason e divorce. qëllon shpijën me shona i thanë. Që tu divorce më kishu. Me A beson pason ajo? qikër i dikujt që dole. Më fale, kur që ata? Jash. Edhe unë mi tëmë, hajde afro, me përqafu. Divorce që tu. Mi thonë, mutra, ju, mutra sonë të akshyrë. Ato, o kisha donë me E njerë. ti, a pse ku tregon shumë njëri i dobët? Ti Sepse vjen ti kërkon nuk e ka- falje, Jo, edhe ti e vjen ka bën mundohesh, atak. Ti e ka Unë e mundohesh, gabim që ti e pa ka ta pranova mundohesh faljen. me më nxjerr në Bllak. kontradit. A unë në fakt, unë prap nuk e mbështeti veten në atë pjesë. Unë e di veten me çfarë qëllimi ta kum thonë, edhe ti nuk mundesh me më nxjerr mu prej goja ato burr. Unë kur të kërkoj Po, falje po, një herë i more. qëndroj asaj. Kështu Pa që falje, je ka mizën e mundohesh, kapuç edhe je thu ka për gjymyr. mundohesh, po mu pse po më i thoni? 13 vjeçare, i zot, o zot. E vërtet bili mu po më ka hije, mos jetë çto po ty 33 vjet po di. 33 vjet, Po di, ty, mu, ty, sa po mu, të ka mu, hije. qitë babë të kesh, s'monës.